Kur ti je në sekondat e fundit, sigla futet dhe ti bën sikur asgjë s'ka ndodhur. Kam shumë nder sot të prezantoj një aktor që ironia e tij, pavarësisht se jam bjonde unë e kuptoj, është shumë e hollë dhe nuk mund të kuptohet nga gjithë masa. Mua më pëlqen pafund personalisht. Nuk e bëj furçë fare sepse nuk e njoh personalisht, është hera e parë që do e takoj. Megjithatë, në të gjitha batutat e tij ka një fije ironie, ka një fije vërtetësie dhe mua më pëlqen jashtëmase. Kam nderin të ftoj në këtë mëngjes Romir Zallën, i cili për shumë nga ju është njohur në spektaklin një portofol aty humoristik të përjashtëm portokalli, por që Romiri, mirëmëngjes. Faleminderit. Faleminderit që gjete kohë, por që Romiri është pjesë e teatrove të ndryshme dhe gjithçka tjetër. Çfarë portofoli është harruar? Ka rënë 1500 euro në tokë. Në fakt mund ta kesh fare për celularin tim se e lash aty. Po, po Claudia zakonisht i kontrollon. E ka vesë. Romir, mirëmëngjes, faleminderit që je... Mirë se ju gjeta. Do t'japim vetëm një informacion të shkurtër për ty, për të kaluar më pas tek pyetjet tona, rolet që i kanë pa fund. Në disa kam qenë pjesë, se unë jam shumë e dashuruar me teatrin që e vogël, është një ndjenjë që... Në opera, që është e vërtita, më qonë të babi me zarë. Jam pranoj. Me gjitha të, ajo këshu si pa dashje, më hyri një gjakë. Edhe teatrët pasaj kanë qenë një pasioni imi shumë i madh. Romir Zalla ka lindur nuk ka rëndësi në vitin, por je 30 maj dhe zogu do thoshte që ti je binjakët direkt. Ashtu? Po, do fillon të të shtypë të fatin dhe këto gjërat. Është një aktor, regjizor dhe producent televiziv shqiptar. Është bërë i njohur për publikun pas shfaqjes së tij si komedian në vitin 2004 me rolin e Lambit në spektaklin televiziv Portokalli. Romir Zalla është i martuar me aktoren dhe regjizoren Suela Bako, ke dy fëmijë, Kaltrin dhe Hermes, të trojnë. Aktivitetin e ka nisur qysh fëmijë duke marrë pjesë në shumë radio dramatizime pranë Radio Tiranës, 83 në vitet 83-90. Mera aty tek fëmijët, ajo është karriera më e madhe që kam bërë. Kjo pjesa tjetër pasaj është, kjo është në kufit e mbietesës, kjo nuk quhet karrierë. Nuk është, do të them sigurisht, unë kam bërë shumë punë, kam provuar gjithçka në jetë, po flasë që të mos u ham kohë as njerëzve. Të jam kohë në gjithë, pëse? Ne për në grënë kohë keme ardhë. Sepse aji informacion nuk mbaron nga që unë, si që ju thash, kam provuar të bëj gjithë shka. Në më dhënë, dhe besoj është normale, që njeriu në jetë, në kërkim të realizimit të vetës, të kompletimit të personalitetit të ti profesional, në rrasin konkret, të provoj nga pak të gjitha, deri sa ta gjej atë që dita bëj më mirë dhe atë që, si të thuash, e bën atë të ndihet më i kompletuar. Ti ku mendon se ndihesh më i kompletuar? Unë i largova letrat. Akoma nuk e kam gjetur. Akoma nuk e kam gjetur. Do më thënë, e para njërën parantez, se po më duket vetja si kur unë jam 124 vjeqë, të shi dhe ka ardhur momenti që unë të them këshillat e jetës, se si duhet veproj në brezat që vinë më pas, nërkoj që unë jam vetë në atë fazë, që jam ende në situasht në kërkim të asaj gjës që për cilin ju pyesti, se ku e ndje vetën më mirë. Ende nuk ditë a them, ende nuk ditë them nëse, të themi, e meritoj titullin aktor, të qënurit si aktor profesionist, sepse është në fakt shumë vështirë të quash vetën aktor. Unë jam aktor, duhet punosh shumë, duhet bësh diferencë, nuk mund të quash profesionist duke bërë gjithë shka dhe asë gjë një kosisht, duke bërë sasi dhe duke mos bërë cilësi, duke bërë gjërat me cilat mbushet për ditë shmëria dhe jenë ndjekje të bukës e për ditë shme falë nësot, ndërkoj që aktor mendoj dhe këtë nuk për e shpikun, këtë e ka vendosur bota vite mdoshta shumë për para nesh, ne jemi pak mbrapa, ose them që jemi pak skiq. Më falë se ti e thua shumë bukur edhe këtë pjesën kur e tregon të defektin, më kupton da janë... Sepse këshu është,
Dhe se unë kam këtë defekt. Por mirë, domethënë ideja. Kur flas seriozisht, më marrin me shaka. Ideja. Bëj shaka thon seriozisht e ke. Jo, mua më pëlqen që ti e thua të vërtetën e hidhur, e zhdramatizon. Më kupton të vërtetën e hidhur dhe si thua se e pranon këtë fakt tani, nuk e çat bën, po hajde e hedhim një batutë sipër ose hajde bëjmë një ironi sipër. Kjo është ajo që mua më pëlqen tek ty shumë. Nëse që ta mbyll, ajo që desha të them është që un personalisht nuk mund ta quaj CV të gjitha të që nisë ti të thua, sepse një CV e vërtet është një CV e ngusht me gjëra të mira, me gjëra që kanë ngelur, me gjëra që kanë vlerë, qoftë edhe në kuptimin kështu kompetitiv me botën, me Europën ku jetojmë, ndërkohë që këto janë gjëra të cilat vërtiten këtu në fshatin tonë dhe, okej, okay, jam punë. Dhe posu të shmonde dhe një javë në këto provincia o dhe për të rjetë? Shpresojmë të mos çmendemi sepse kam vendosur e kam zgjedhur me dëshirën time që të jetoj dhe të punoj këtu. Sepse po të isha me atë mendim, ndoshta nuk da kisha lënë veten deri në atë pikë sa çmendesha, por do kisha ikur me vrap një orë më parë, jo natën, ditën, do kisha ikur ditën me vrap. Kto që po thua janë të tuat plotësisht apo ka diçka që ka ndodhur që juve ju ka thyer, po them këtë kënaqësinë e të bërit kësaj pune dhe të marrës jo vetëm një bukë të përditshme etj etj. Shiko, se nuk po arrit do ta kuptoj nëse kemë vetë apo kemë njerëz apo kemë sistem. Midis pasionit dhe të qenurit edhe krye familjar dhe të pasurit edhe dy fëmijë, tani gjërat kur ketë fëmijë edhe ndryshojnë. Jo, do të thënë, okay, ka diçka të vërtet këtë që po thoni ju. Unë thjesht u nisa nga pikërisht nga ky fakt, sepse aktorët në botë i kanë si vitë normale, jo kaq të stërzjatura sa që kemi ne. Do më po t'jap një shembull për të shpjeguar më konkretisht. Të themi këto 2-3 vitet e fundit un kam bër kam punuar në gati mesatarisht 2-3 premiera në vit. 2-3 premiera në vit fizikisht nuk mundet që edhe ti nxjerrësh premierë, edhe të kryen ciklin e tyre me 50, 100 shfaqe, sa që duhet këtë një shfaqe, më kupton? Edhe pastaj ti të, si të vash, të pushosh, të marrësh atë kohën të ndë, një 2-3 mujorës, dhe pastaj ku dhjën fillosh një që tjetër. Dhe më thënë, me një logik, trash, po. Një premier në vit është normale, jo të bësh 2-3. Ne kemi ardhur në këtë pikë dhe këtu futem ke përgjigja e një pjesë të pyetjes tënde. Kemi ardhur në një pikë që ne bëjmë gjithçka dhe asgjë njëkohësisht. Pra bëjmë sasi, por nuk bëjmë cilësi. E kupton? Dhe në këtë sens do të thonë për të mbijetuar, po themi ju duhet të bëni sasi, sepse gjithsesi nga ana tjetër është profesion dhe profesioni duhet paguhet. Pikërisht. Dhe paguhet aq sa për të mbijetuar. Nuk paguhet në kuptimin për të jetuar. Dinitos të fjalës, që ti, domethënë, ti gjiron një film edhe, ku diu, 4 vjetë, po të duash punë, po mos duash, ti mund të jetosh normalisht. Nuk është ky realitet në Shqipëri. Në Shqipëri është realiteti me vrap, ti kapim të gjitha, mos lëm kërkën ti bëj, kush është me i zoti, luft në kufit e bjetezës, nuk është gje keqe, sigurisht, sepse kjo krijon në fut një loj konkurence, një loj, del në pa më shumë vlera, por vlera duhet tjetë të barës peshuar dhe me vlerësimin material. Shokët tuaj kanë ikur në fakrë me, janë larguar. E kam parë ndoshta këtë situatë, kështu të pakëndshme dhe janë, po tentojnë rrugë të tjera, rrugët europiane, kinematografinë europiane apo edhe amerikane, deri diku dhe indiane tek këtu kshojmë që tentojnë. Ndoshta shkaku është dhe kjo. Që pa në shokun tim kinematografi indiane se po bën. Jo, ka disa që e tentojnë gjatë gjithkohës, kinematografinë indiane, jo miq tuaj drejt për drejt, po them koleg tuaj, sepse ndoshta e shohin si rrugë më të shkurtë se do të shohim në për telenovela, se është indiane ka. Shqyrë që i kemi ato telenovela, se do të kishim vdekur, po mos kishim ato. Do mirë, sa të vret ky mos vlerësim deri diku? Sa të vret kjo që ti do të shpalosësh pasionin e ke kuptuar që herët, që rruga jote është të aktrosh, ti jesh dhe regjizor, unë për këtë për shembull këtë nuk e dija, që ishte dhe regjizor dhe producent, dhe kërkoj ndjes. Sa të vret kjo që ti zgjohesh në mëngjes për të bërë diçka të bukur dhe she një, do me thëmë, po, jam shumë e vrashtë, një tuf me deli që nuk kupton dhe ti këthesht e ajo, thjesht e ajo roli i krye familjarit dhe të plasin bryllat për të ecur për para.
Para ju kërkoj ndjesë juve dhe publikut, sepse është ore herët e mëngjesit dhe të merremi me halle që pak dhirë, do të thënë... Në, në, e gjë, 20 minutë që ne kemi pasur politika, dhe poetirin e shpisa Ndjesa ka bërë me faktin që s'kam pse të stresojmë publikun me këto halle të cilat duket sikur nuk janë halle të tyre, por në fakt janë dhe halle të tyre. E dyta, unë nuk shof fare, do të thënë, dele vërdal në kuptimin e qofte të mirë të fjalës, sepse në fund fundit arti kultura është një gjë e cila për të cilën punojnë shumë njerëzit për cilën merrem me to, e bëjmë shumë pasion, e bëjmë shumë dëshirë, thjesht ajo që nuk shkon është që nuk janë në vëndin e dur, nuk janë në nivellet që duhet ketë një njeri që merret me artë dhe kulturë. E treta, ajo që ndodh me mua, që ka ndodhur me mua, ndoshta edhe me të tjerë tek tuk, është që pikërisht për të si thua, mbijetuar në një farë mënyrë, kemi qenë detyruar të punojmë ose të harxojmë energjinë tonë edhe me gjëra siç janë televizioni apo ku diun, ndërkohë që shumë mirë, absolutisht shumë mirë, ne mund të merreshim vetëm me profesionin tonë. Un kam, si thua, përfunduar Akademinë e Arteve, jam diplomuar për aktor dhe po do doja që gjithë jetën un punoja vetëm aktor, por jeta e ka prur të tillë që un të Meqenëse prekë pak televizionin, normalisht që është një mënyrë shumë e mirë edhe promovimi, po thuaj për një masë më të gjerë, po ashtu për gjithë territorin, sepse nëse me teatrin, po them do lëvizni gjatë, siç ndodh dikur se çdo çish duhet ndodhi për të njohur në publik, televizioni të fal patjetër shumë jashtëzakonisht ndjekës. Ju e keni përdorur në kuptimin, keni gjetur veten dhe atje, keni patur një mbështetje shumë të madhe për vite të tëra, unë nuk e di ku ndodhesh aktualisht nëse ti po merresh me televizionin. Unë momentalisht kam një program timin në Skan TV, okay. I cili është një herë në javë. Që kemi komshi domethënë. Po, komshi jemi. Unë fakt ja 2-3 kam dalë ke dritarja u kam bërë me dorë, po nuk i kemi parë një tjetër. Po neve na shohin helikopterë, do të shohin dot çë tjetër ata. Duke u shkullur për flokësh, do të thënë, nuk e di pse, po ju të krijoni përshtypjen që ju gjithmonë ne të dy. Jo, kjo ishte gabimi më i madh. Jeni njerëz të qetë në përgjithësi, nuk. Jo, si mi të qetë, po me njëri me tjetrin nuk ja shkoli flokët. Kemi një marrëdhënie shumë mirë 11 vjeçare, përderisa deri në 11 vjet ne nuk kemi zënë asnjëherë. Shumë shpejt do të vijë ai moment. Mbas 11 vjet është pak a shumë vjen ai moment kur ore tash se mund duket si Hermes kur bë fallin, kur shef fall njerëzve. Hermes. Përshëndetje. Hermes dramatizoi pak situatën se erdhëm gri. Përshëndetje të gjithëve. Romir, përshëndetje. Përshëndetje. Si kaluat? Ky zogu, një zogu në. Se po kam dëgjuar për vjetër, kam dëgjuar për ta që unë e njoh shumë Romirin dhe kam shumë qejf. Jo, kemi, do të kemi rastisur ndoshta 2-3 herë, edhe jemi kështu në intervistë flas, në lidhje direkte jemi takuar. Okej, se kur bëre në një moment shumë të thamë se ishin tallava. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Romir, çfarë shenjë një horoskopi? Binjakët 30 maj. Në fakt, sot pritet të jetë një ditë shumë e ngarkuar për ty, Romir. Ashtu? Nuk e di, fillon mbas kësaj intervistat i ke edhe një 2-3 punë të tjera për të mbyllur. Po, është e vërtet. Si jam quar në dhimbje të mballë e para, edhe kam e vërtet një ngarkesë shumë të madhe kështu psikike, po është e vërtet që kam edhe një 2-3 punë. Ke për të mbyllur, dëgjo mua, ndërkohë, ke për të bërë dhe një 2 pagesa. Edhe kjo është e vërtet. Okay. Me shëndetin, dëgjo mua. Kam këstin e kredis sot për të mua. O, Claudia, o të rafti mija, po ku ma i gjithë një të mathrasësh kur pagun kredit? Sot pa keni gjithë ta mam ditën, është ta mam dita që i kam shumë. Dhe binjakët kur paguar ne kanë shumë kesh situatë. Po, zogu, jipi, dhe shtypja pak dhe qeveri. Jeta familjare, Romir, shkon mirë, ndërko me shëndetin të thua se mi ndjesh pak i lodhur, nuk e dip se ke qenë pak si këputur këto ditë t'i shoku? Kam dhimbje dhe mballë. Jam quar me dhimbje dhe mballë. Do shkosh dhe te dentisti, ndërko ke për të mbush një dy dhëmbë, do heqesh gurza dhe pastrim zbardhim dhëmbësh. Në fakt duhet heqë një dhëmbal qumështi, që se kam heqër akoma. Ti për ta heqër, dhe shof flak të kuqe, dy gjom mua, ti do gëzohesh zemra ime. Basi të gjithë. Sot në bas dite, me shkro një në të, kë keti me të? Me të? Po. Si? Skam.
Dhe gjo mua, atëherë një telefonat e gëzueshme sot rreth orës 5 mbas dite prite. Nga një person me shkronjën të. Jo, telefona, nëse s'ke person, të ja është telefon. Dhe gjo mua, një telefonat nga ora 4-5 mbas dite prite, mbaje telefonin me zile, jo me dridhje. Oke, oke. Ti do gëzohe shumë sot. Oke. Shef, hajë, shala jemi të mbarë. Tipit? Për çfarë duhet tjetë kjo? Për para, për familje? Për çfarë do gëzohet? Kjo është në drejtim të një projekti, të një shfaqje. Ku ti, Romir, ty të kanë caktuar tjeshti në krye ti, do gëzohet shumë zemra ime. Ore, ti ke lindur me fat o qunë. Ka lindur me këmish. Me fat, ha debat, po sot ti ja bërë ditën më të bukur me këto. Nuk e di, shpresoj, shpresoj. Shiko, nëse do jetë e vërtet kjo që thua ti, nëse do më rezultoj e vërtet, unë do vini se në mëngjes edhe do t'ju tregoj të gjithëve që po, doli e... Ne thashtë do nëjë qerasi, do vini do nëjë tregoj. Ja, nesër ke muzeu, zemra, ke 15 fakja, ty e ka një... Si të gjohë? E, hajtë të vim një kafe nesër, se nëndë me nëndë të gjysë e kam pushim. Një takip. Zoku, thua edhe një herë, thua edhe një herë. Dhe gjo mua, nëndë me nëndë të gjysë nesër jam pushim, hajtë të vim një kafe ke 15 kaci. Nëse më marri në telefon sot 4 ose 5. Por do të të dalin, baje mënd. Në do të eci më mbarë. Nëse sot e këtë mbarë ditën si shtot zogu, ti tani... Mund të api një kafe nesë nga ora 9 ke muzeo. Edhe mund të pëshofë dhe qik falë me nëzat. Erë me shtypja dhe 7 ose 9 dhe qeveris. Shtypja dhe qa janë ato numrat e qeveris? Dhe gjo mua, atëhere, si do të shtypja qeveria. Shtype, shtype, e tua me veprim, jo këshu. A shtypë tu mu ke ora, këtu ku shkru në ora. Ore, dy gjo mua, je në pritje, mos ke ndërmënd të ndrosh shpiti i dashur. Ua, si e gjeti. E gjeti vërtet, të tani. Më shqeshi me unërim nga studio, se se në gjoba. E gjeti vërtet, të apo potale? Po tani që shlyva kredin, kam ndërmënd që, në më thënë, a i shumë ka lodhur, sa që ka shumë mundësi që ta ndroj. Ua, zoku! Sepse shof një shpi me një salon, me një sojour në më të madhe. Se e zish, për të madhe se kjo që e kam? Dhe gjo mua, ore, jeni në pritje të një plone, të një dokumenti, të një shkrese, të një letre? Jo. Sepse, dhe gjo mua, ruaje një datë 15 ti të gëzon shumë e këti muaj. E një muaj, qëfar do lojë? Jo, e këti muaj. E këti muaj. Ti do gëzohe shumë. Ajde. Baje mënd që apo të themu në ty sënte. Këto fjallë fiksoj vath në vesh. Një pjesë i ka të vërteta, një pjesë normalisht. Një pjesë janë të hiperbolizuara. Mirë, tuaj dhe një mesaj të fundit Romjerit, mi që i kishë shumë që e të ndiqet. Dashurins, ma pe dashurins. Ua, po shikoja pak grua, fëmijë, dashurin. Mirë, mirë, ore me dashurin ke qënë pak do, bo t'i s'ke pas ko me bo dashurin. Kjo është e vërtet fare. Kjo është e vërtet. A është e vërtet? Ua, ke gjeta, jasha Romjerit di. Jo, është e vërtet. E gjeta, apo ja? Se shë vërtet se me këto rritëm ty pasaj do më thua, shiko njërë nga data 30 do më dovë dikë shka. Ej, të pres njësë për kafe, mirë. Po, nëndë me të gjysëm. Ej, jam ke muzeu, a këtë da vej kamerën. Okej. Zogu, me që i kishe i qef Romjerit, thua një mesaj të fundit dhe mbyllim se me këta e i më fute në kokë. Një mesaj të fundit për të mbyllur në fakt, juroj një ditë të mbarë, Romjerit, këto fjallë që të thashun, ruaj e në bas ditën se do gëzohë shumë do hidhe shpërfjet nga gëzimi më qunë, maje mënd që apo të themë më të sotë, dhe do shifemi nëse ty të dilë kjo para shëki mund të presë për të ngrënë mëgjesin për të pyrë kafe nësë. Ua, dhe gjo! Ata se shtovi dhe mëgjesin. Bravo! Sa po... Duke se mbasë mëgjesin, dashë dhe një lomë zipër. Ciao, ciao! Por Romjeri e ka zjarë me bashkëshorë të këshu që nuk të plëton në dote. Mirë, Romjeri, kjo është për shtramatizim. Jo, sigurisht. Edhe për të të knashur, unë uroj që në fakt edhe mund të dalin këto gjëra, se do njerë, duke i sajuar njeri ju, ndjelë pozitivit. Po, është të vërtet. Qfar me ndonë, me ndoj që atë ndjelë. Pa diskutim, dhe asgjës të të kotë, asgjës ndodhë aksidentalisht. Do gjë ka lidhje dhe... është e vërtet kjo që mjafton të kjetë energjia pozitive dhe gjithë dhe... është e vërtet, ne të urojmë shumë fatër. Romjer, unë uroj t'jesh knashur, uroj që mesajët e tua të kena rritur diku, në që se kënë du një mesaj për të gjithë publikën shqiptarë që nuk të ka praktisur asë njerë, dhe ishte gjë e bukur, me gjitha të ti mendoje vetë. Unë, me thënë drejten, jam shumë i knashur të themi me publikun tim, sepse kam arritur në konkluzionin që publiku im nuk është vetëm ai që më ka ndjekur nga televizioni, por unë e shof dhe prek atë live edhe kur ai vjen dhe më ndjek në sallën e teatrit. Në momentin që unë shof njerëz cilët vinë në teatr,
sepse duan të shohin një shfaqje ku loz Rom Miri dhe kolekte ti sigurisht. Shfaqja jote më e afërt është që të bëjmë një lancë. Shfaqja ime më e afërt ishte deri vitin që shkoi, deri 28-29 dhjetor kemi dhënë shfaqje në në Kavaj 2-3 ditë para vitit të ri, ka qenë shfaqja Çifti i Çuditshëm, komedia Çifti i Çuditshëm që kishte premierë teatrë kombëtar. Kurse projekti i rrallës kam qef, në fakt unë e kam zakon që nuk para i them gjëra sepse sepse tu s'ka asgjë. Jo, okay. Tu s'ka asgjë sigurt tu gjërat lëvizin çdo sekondë. Po gjithsesi mund ta them që në diçka nga mesi i këtij muaji, rreth datës 20, unë do jem në Shkup dhe do marr pjesë në një festival të parin të stand-upit, të aktorëve të stand-upit nga gjithë trevat shqip-folse, do të thotë Maqedonia, Kosova, Tirana, dhe për këtë event unë jam duke përgatitur një, sigurisht, shfaqim vete, sepse është gati nga dhe një orë material. Shumë faleminderit, Romir, që ishe pjesë ditë e re. Të dashurmi që ne kemi mbërritur në fund të këtij emisioni, do të shihemi sërish nesër në orën 8 të mëngjesit. Mos harroni Instagramet tona, Besmir Metani, Diana Vispo Shabani. Tungë.